Kjo në shikues të nderuar, kujna ja urën doja ditën e dashurume. E ku përzgjell njerin që e du mas shumëti, në tret qite. E ky është me i dashurin, që merët me stilizëm, bre dreqi që ropat e gjellë për të jaho. Kishe unë e pëdimo vesh, djallin nga qabici. Po me qka i kombinove, o, miku im! Kshur në shikues të nderuar pse doja është i fiksu pas ti? Kshur ja studien qyshe ka bo si gjezem ti bre dreqit të pihin e arabisja ho. Prej qabicit sa hotin apël. Albjen apël mëll, u e djallin daluar. O stilisti gjezem ti, me sëkët sërit. A din që me tim shef që ro për të një libra, kur s'mun e shpi gjithë. Ta! Po me qka i marrëve këtë që ro, po me pipilia, me manafera. O që po më shtirë me të nëmë, ditën më të mirë më bre zotit shka të rëvë. Me atë birë haram në tavolin. Për ndryshe e miku imi dashur, mësa pjerin e kitë mirë, vesë të thuj moj e komë drejtë të ta shytit të pijin. Për mdo të të pivshin komë me të pisën tonë në gjëzëm tisë. Urime dita e dashuru me miku im, Allah e shka të rukë me atë birë haram në tavolin. Gjëzëm tisë.